Njerëz, mundohuni e zeni e përshtatuni me tjetrin me moshë. Përshtatuni me moshë se do pendoheni, sinqerisht. Përshtatuni. S'ka gja ma të mirë se me hec të dy një shkallë. Nuk ka gja ma të mirë. Po si tashi? Vjet djalit supozojmë 30 vjeç, ma të mirë mosha, kupton? Atë mosha ma ideale. Po ti mundesh me marrë i vajzë 28 vjeçe, e me shku marrë vajzë 17-18 vjeçesh. Aja sa ka hap syt, ti je afër me i myll syt. Qa kombinimi bani? Qa ju mendoni sinqerisht, shumica mendojnë se s'du me ba me pru përçarje ose me kriju diçka negative në jetën tuaj. Thjesht du unë bëj muhabet e kalojmë një temë, do me thonë që thjesht mu më prek sinqerisht. Edhe unë kam thonë që i vogël që me pas grun në mosh, afërsisht 1 vjet, 2 vjet, hajde 3, jo ma shumë. Edhe mirë është me konë gruja me e madhe si rregull, por jo me e vogël. Ti shkon atë mosh, aja është 18 vjeçe, kujton, a edhe mund të pëlqej ty për momentin. Se s'di gjë, sa është ndjesia e parë, emocioni i parë, dhe i duket se koja është e fundit, se është e përjetshme. I ecë me synimin që kjo, unë e kam lek, kam krejt, e kam ata, kam këta, po ku ka lek që ta blej forcën e energjinë më njërë, ka të mua. O që në për pushime që e ka dusha, kupton. Aja nuk njihet femën, nuk mundet mu një femën, sepse kur shkojnë 30 vjeç ajo ka mendje tjetër, vëlla. E ti ke mendje tjetër. Kur qysh përputhje karakter s'ka. Le mos ecën e këtë pjesën tema, dhe do më thonë, e kam gjetë vjegjër, e kam gjetë pa prekna. Nuk është më, vëlla, nuk ka. A shumë e vështirë me majtë femna vetën. Kur do e kuptoni? Kur do e kuptoni? Hesni bashkë të dy bashkë, dorë për dorë, më vëlla. Mos ecni me konkluzionin se e gjeta të re. Edhe këta që janë martu, Zoti ja prift marë, por duhet shumë mirë kuptim me njëri tjetrin. Se, sinqerisht, jemi të pa rezultatet. A di ku është kërsitja më e madhe? Ku mundet me kërsit? Kërset kur femrat mushen 30 vjeç e sipër. Aty ajo e kupton se çka ka bo. A ka bo gabim, a ka bo mirë. Shpresoj, mendoj se ka bo mirë. Se shumica mendojnë se kanë bo keq. Jo se ato janë të këqija, po është presioni shoqëror që e bën tillë. Kështu që, kur të martoheni, mendoni këtë gjë, se është kollaj me menu tash, po halli ma vonë. Pasojat.